Ekipi mjekësor i cili merret me trajtimin e pacientëve me COVID-19 në Shqipëri, gjithnjë ka deklaruar se nuk ekziston një terapi fikse. Pneumologu Arjan Mezini, në një intervistë për ABC News nga Spitali COVID-2, tha se në pacientë të ndryshëm përdoren trajtime të ndryshme. Ndërkohë që sipas Mezinit, Shqipëria është ende larg terapisë me antikorpe. Nuk kemi një terapi certifikuar, po themi të protokolluar ose të certifikuar nga shoqatat profesioniste, sepse zakonisht terapitë certifikuar kërkojnë studime të mëdha don. Natyrisht. Sigurisht do në pacientë të ndryshëm përdoren terapi të ndryshme don. Përdoren ato mjekime, do dhe kemi në sanatorium që ju keni dëgjuar. Sigurisht flitet shumë për klorokuinën ose don antimalarikët, po dhe antimalarikët do vendosen nga mjeku, sepse jo çdo pacient mund përdorë. Sidomos pacientët don me probleme kardiake duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Po përdoren antivirale, terapisë me antikorpë. Të fitohen nga plazma e njerëzve të infektuar. Momentalisht ne këtë nuk po e përdorim, nuk e di don a mund të aprovojnë këtë, ta kemi ne këtë terapi në dispozicion, por dhe kjo duhet kuptoni që përdoret tek pacientë që janë në gjendje tepër të rëndë, don terapia me plazmaferez, don po themi me antikorpët fituar nga plazma e pacientëve që e kanë kaluar infeksionin tashmë. Sigurisht don plazmaferezë nuk është se është një terapi që ti e përfiton kaq kollaj, don sepse të thash është një terapi që do përfitohet nga plazma e pacientit që e ka kaluar. Ka metoda don se si përfitohet kjo. Patjetër don sigurisht unë nuk do thosha pacientin e fundit, por ndoshta don do jetë edhe tek pacientë që janë në gjendje të rëndë që mos ta shkojmë mos të do shkojë drejt gjendjes fundit. Sa i përket pyetjes që është ngritur kohët e fundit, nëse na mbron apo jo vaksinimi që bëjmë që në vegjeli për tuberkulozin dhe malarien, mjeku thotë që mund të ketë një ndikim pozitiv, por kjo mbetet ende për t'u konfirmuar zyrtarisht. Ato vaksinën e famshme që njihet si BCG, ku ke ne vazhdon dhe sot e kësaj dite, sepse jemi vend që kemi akoma probleme, kemi pasur dhe kemi probleme me infeksionin e tuberkulozit. Gjermani perëndimore po themi indeksi i prekjes ose infektimit me koronavirus është diku 3 deri në 4 herë më i lartë krahasim me Gjermaninë Lindore, ku kjo vaksinë është aplikuar deri në vitet 95. A është tregues kjo? Këtë nuk mund ta them Julia sepse nuk ka studime që ta vërtetojnë këtë. Megjithatë, dim ose një përpjekje që po bën Instituti Max Planck në Gjermani, që është një institut don që ka nxjerrë diku ke 33 Nobelistë deri tani, bashkë me një universitet në Holland ku mendohet që grupmosha e tretë të vaksinohet me BCG dhe sidomos dhe personeli shëndetësor që është në kontakt më të drejtë për drejtë në kontakt më të përqendruar. Nga ana tjetër është vënë re për shkakun që në Afrikë, ku është një kontinent që ka shumë probleme me infeksionet virale, është infeksioni e efes verdh që quhet, ku në dy grupe të ndryshme don që janë marrë në studim, njëri grup u vaksinua me BCG dhe grupi tjetër jo, komplikacionet nga efja e verdhë e grupi që u vaksinua me këtë vaksinë ishin shumë më të pakta krahasim me grupin jo të vaksinuar. Ka indicie don që ndoshta kjo ndikon. Në spitalin COVID-2, deri tani sipas Mezinit, janë 5 pacientë në terapi intensive, ndërsa 13 të tjerë ndodhen në pavione, por tamponi ka rezultuar negativ.